Qeverit e Estonisë, Letonisë e Lituanisë hodhën poshtë komentin e ambasadorit Lushaj në një intervistë për një televizion francez. Ministri Jashtëm i Lituanisë, Gabrielius Landsbergis, tha se komenti është i papranueshëm dhe se vendi i tij dhe dy vendet e tjera baltike do të rrasin përfaqësuesit e Kinës për sqarime. Has Chinese position changed? A ka ndryshuar qëndrimi kinez për pavarësinë? Ne do të kujtojmë gjithashtu atyre se ne nuk jemi vende post-sovjetike, por vende që ishin pushtuar ilegalisht nga Bashkimi Sovjetik. Ministri i Jashtëm i Estonisë, Margus Sakna, shprehu një qëndrim të ngjashëm. This is clear that the Baltic states and Estonia. Është qartë se shtetet baltike, Estonia është shtet sovran i pavarur. Jemi antar i Bashkimit Evropian dhe NATO-s, por shpresoj soj se do të ketë një shpjegim. Jemi të pak kënaqur me komentin. Ata i bën komentet para një takimi të ministrave të jashtëm të BE-s në Luksemburg. Shefi i politikës së jashtme të BE-s, Josef Borrell, tha se kjo çështje do të diskutohej gjatë takimit. Also, this statement by the Chinese ambassador about... Kjo deklaratë e bërë nga ambasadori kinez për sovranitetin dhe ekzistencën e vendeve që ishin pjesë e Bashkimit Sovjetik, është diçka që do ta diskutojmë në kuadrin e çështjes së Kinës. Këshilli do të fillojë të diskutojë për Kinën në mënyrë që të përgatisë Bashkimin Evropian. Dhe në qershor ndoshta do të rivlerësojmë dhe rikalibrojmë strategjinë tonë ndaj Kinës. Një zyrtar francez tha se Ministria e Jashtëve franceze do të rras një takim me ambasadorin kinez gjatë së hënës, ku do të mbajë një qëndrim shumë të vendosur. Ndërkohë, zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme kineze, Mao Ning, tha të hënën se Pekini respekton statusin e ish-vendeve anëtare të Bashkimit Sovjetik si vende sovrane. Zonja Mao tha në një konferencë për shtyp se ishin komentet e saj mbi sovranitetin që përfaqësonin qëndrimin zyrtar të qeverisë së Kinës. Deklarata e saj duket se ishte një përpjekje e Pekinit për të distancuar nga komentet e ambasadorit Lu dhe për të lehtësuar tensionin me Brukselin. Kina ka qenë objektive dhe e paanshme për çështjet e sovranitetit, tha zonja Mao.